Projekendim për ngritjen e komisionit hetimor të kuvendit, për hetimin e shkeljeve të rënda kushtetuese nga presidenti i Republikës së Shqipërisë. Kanë votuar pro 97 deputet, kanë votuar kundër 6 deputet, ka abstenuar 1 deputet. Në seancën e sotme mungonte kryeministri Ilir Meta, i cili e kishte paralajmëruar një lëvizje të tillë kundër presidentit që pak ditë para zgjedhjeve të 25 prillit. Kryetari i grupit parlamentar socialist Orlando Balla, duke renditur arsyet e kërkesës së socialistëve, shpjegoi se ne nuk po kërkojmë shkarkimin e Ilir Metës, sepse kemi një interes specifik. Se kush do të jetë pasardhësi i Ilir Metës, apo se ne duam të vendosim në pozicionin e presidentit të Republikës një përfaqësuesin ton. Rini qet, nuk është ky as pak qëllimi ynë. Procedura për shkarkimin e Ilir Metës është një detyrim sa moral, aq edhe kushtetues, për t'i hequr një orë më parë turpin nga vetja dhe nga emri Shqipërisë dhe për t'ia lënë turpin nder ati që turpi i takon. Socialistët këmbgulin se kreu shtetit u bë pjesë e fushatës zgjedhore duke marrë anësi politike dhe se me deklaratat e tij nxiti gjuhën e urrëties dhe dhunën. Presidenti ka cënuar rëndë barazinë e konkurimit politik, duke shkelur kështu pa anësinë politike që kushtetuta i ka veshur presidentit të Republikës. Presidenti, në vend që të ishte neutral, i paanshëm dhe i pavarur, përkundrazi nxiti konfliktin, zhvilloi aktivitet partiak dhe tregoi qartë anësinë e tij në krahun e opozitës. Nga ana e tij, kreu shtetit reagoi përmes zëdhënës si Tedi Blushi, pak pas votimit në sallën e parlamentit, duke deklaruar se institucioni i presidentit të Republikës nuk do të njohë asnjë vendim apo veprimtari antikushtetuese dhe antiligjore të kuvendit një partiak në detyrë, si dhe vendimet e çdo institucioni tjetër kukull të këtij regjimi kleptokratik. Çdo produkt i një procesi fiktiv dhe antiligjor parlamentar që bie ndesh me parimet dhe vlerat e shoqërisë sonë demokratike nuk meriton vëmendje dhe është nul. Zoti Blushi shprehu sigurinë se presidenti Meta do të ushtrojë funksionet e tij deri në përfundim të mandatit në korrik të vitit të ardhshëm. Komisioni hetimor për shkarkimin e kreut të shtetit duket se do të jetë dhe komisioni me afatin më të shkurtur, kohor vetëm 3 javë, një fakt që tregon nxitimin me të cilin socialistët po veprojnë për këtë çështje, siç ndodhi dhe me procedurat që i paraprin. Të gjendur para afateve të ngushta kohore, duke qenë se komisioni duhet të ngrihej brenda datës 9 maj, ata hynë në një përplasje me kreun e shtetit dhe për praninë e tij në komisionin e ligjeve, duke i lënë atij vetëm 24 orë kohë për t'u paraqitur, ndonse vetë rregulloria e parlamentit parashikon një kohë të mjaftueshme. Një përplasje e cila mund të bëhet objekt i vlerësimit dhe nga gjykata kushtetuese, e cila ka fjalën e fundit nëse parlamenti do të votojë për shkarkimin e kreut të shtetit. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.